Kjo është Zagoria, ekosistemi natyror malor i saj u shpall park natyror kombëtar në korrik të vitit 2018, duke u përcaktuar si zonë me vlera të larta për trashëgimin natyrore dhe biodiversitetin shqiptar. Shumë pak banor kanë mbetur sot në Zagori, por krahina me origjinë të lashtë dhe popullsi autoktone është e njohur në mbar vendin. Zagorinë gjejmë të përmendur që në shekullin e 10. Ndonë se fshatrat e kësaj zone janë të vendosur në lartësin 800 metra mbi nivelin e detit. Aty ka patur një numër të konsiderueshëm banorësh. Dokumentet të vjetra turke të viteve 1500 thonë se Sheperi ka qenë fshati më i madh i 10 fshatrave të krahinës së Zagorisë, me një rekord prej 600 shtëpish. Në dekadat e para të shekullit të 20, filloi emigrimi masiv, duke përgjysmuar numrin e banorve, por njëkohësisht edhe duke emancipuar zonën. Prej nga kanë dalë emra të njohur intelektualësh, ku nuk mund të mos veçohet si krenari e zonës, Andon Zaku Çajupi, apo Jani Ristani, një nga fotografët më të njohur shqiptar të shekullit të kaluar. Shtëpitë dykatëshe me pllakë guri të zezë janë veçori e fshatrave të kësaj zone, ku natyra është treguar e pakursyer. Përgjatë gjithë rrugës, të shoqëron panorama alpine me kataraktet vegjël, peizazhe mahnitëse të virgjëra, në një zonë plot bimësi, ku natyra të shijon njësoj në çdo stin. Dhe mbresat e një optimi në këto fshatra mbeten të pashlyeshme për një kohë të gjatë. Zagoria është zona me një trashëgimi të pasur jo vetëm natyrore, por edhe kulturore, materiale dhe shpirtërore. Disa nga kishat më të vjetra dhe me afreske të ralla gjenden në këtë zonë, ku numërohen 18 monumente kulture të kategorisë së parë, të gjitha në gjendje tepër të brisht dhe në nevojë restaurimi dhe mirëmbajtjeje. Një nga arsyet kryesore që pse u përzgjodh Zagoria dhe u bë park natyror ishte për pasuritë e mëdha të florës dhe të faunës. Në zonën e Zagorisë, përveç pasurive të mëdha monumenteve natyrës, monumenteve të kultit, monumenteve të tjera arkeologjike, që kjo zonë ende i ka akoma të pa studiuara në thelb, në Zagorie është edhe pylli i vënjave të Hoshtevës ose të Konskës me dy termat, një specie që në gjithë rajonin e jugut nuk ekziston, është një specie në arealin e saj natyror. Në Zagorie është pylli natyror i lajthis, edhe ky është në shtrirje sipërfaqësore rreth 500 hektar. Kemi një florë edhe me lloje të tjera specifike që rrallë kundi gjen nëpër Shqipëri. Është një zonë plot me asete natyrore, asete turistike, asete kulturore, asete të trashëgimisë. Sot kjo zonë është pjesë e blokut 4, e emërtuar kështu nga kompania Shell, që synon të vlerësoj potencialin e kësaj zone për gaz dhe naft, me një ndikim të drejt për drejt në florën dhe faunën e saj. Kompania Shell firmosi vitin e kaluar një kontrat me shtetin shqiptar për të kuptuar potencialin e burimeve nëntokësore të blokut 4, që është zjatim i blokut 2 dhe 3, deri në kufime e Greqin. Kompania Shell synon të nisjen e kërkimeve për naftë dhe gaz në disa zona që përfshin të gjitha bashkitë e qarkut gjirokastër në një projekt që ka si parashikim zbatimin e vetë gjatë 2019-ës. Në territorin të cilin Shell e ka emërtuar si bloku 4, përfshihet edhe krahina e Zagorisë, ku kërkimet janë parashikuar të kryhen pikërisht
brenda zonës së mbrojtur, të parkut kombëtar të Zagoris. Si pas studimit të hartuar nga Vetëshell, theksohet se zona e projektit përfshin monumente natyre të mbrojtura dhe të trashëgimis kulturore. Dëgjesat publike në bashkitë e qarkut Gjirokastër janë shoqëruar me kundërshtimin e hapur të banorve. Ju të largohen ajo, të gjithë ata që mendojnë se do nxjerrin naftë në Zagori. Zagoria është zona e politikës. Kudo që ka vajtur kompania Shell, vetëm vdekje, kanë vdekje ka sjell, asgjë tjetër. Ne me keqardhjen e kemi me qeverin që ka marrë një VKM që ju ka dhënë lejen juve për të ardhur në Zagori. Zagoria është një krahin e veçantë, është një nga perlat më të mira të Republikës dhe është e pazhbuluar. Në të njëjtën kohë që shteti, qeveria shqiptare e ka shpallur park natyror gjithë luginë që nga grupe kryqyrës edhe teri, te kodrës sinori, gjithë e mineve, në të njëjtën kohë ka dhënë dhe leje. Po thuaj se të gjitha zonat e përfshira në projektin për studimin sismik, që si pas kompanis, është metoda e vetme e përdorur në industrinë e naftës dhe të gazit për të krijuar një imazh të qartë të strukturave geologjike dhe burimeve të zonës, janë zona me potenciale turistike dhe pasuri natyrore. Përfshirja e Zagoris në këtë list shkaktoi shqetësim jo vetëm te banorët, por edhe në grupet e interesit dhe kryesisht tek operatorët turistik të cilët në këtë rast duket se folën në një gjuhë të përbashkët me institucionet shtetërore që dolën kundër këtij projekti. Do të them që në fillim që bashkia është në mbrojtje të komunitetit. Arsyeja ja është kjo, e vetmja dhe ligjore, që qeveria ka një ligj në krahin e Zagorijes, jeni në kundërshtim të plot me ligjin për zonat e mbrojtura. Pikërisht në zonën qendrore, që kalon, që duhet ketë ruajtje dhe mbrojtje të veçantë, kalojnë të gjitha shtimet tuaja mes përmes zonës qendrore të Zagorijes. Në këtë proces të vlerësimit të zonës nga ana e kompanisë edhe ekspertëve për të kuptuar gjithë rëndësinë e jashtëzakonshme natyrore, kulturore, bujqësore, por edhe të zhvillimit turistik që ka kjo zonë, ka një rëndësi ku çdo ndryrje, çdo vendim dhe mendim duhet të peshohet shumë mirë. Sigurisht që unë jam në mbrojtje të kësaj vlere të jashtëzakonshme natyrore, po dhe të trashëgimisë kulturore. Dhe sugjerimi im ishte pikërisht që të thellohen dhe më shumë në vlerësimin e ndikimit në mjedis, i cili nuk mund të realizohet vetëm duke takuar disa persona zyrtar në disa zyra rajonale, por duhet shkuar që nga komuniteti deri në planet makro që ka qeveria për zhvillimin e kësaj zone. Të perspektivë të turizmit natyror, kulturor edhe bujqësor të zonës, besoj që duhet ta mbështesim gjithë bashkë dhe të gjejmë të gjitha mjetet që të mos cënohet nga të tjera projekte. Këto projekte, të cilët kanë një tjetër natyrë industriale, do duhet të peshohen shumë mirë, edhe prandaj mendoj që ky është momenti që ne ta bëjmë këtë peshim. Edhe unë besoj që interesat e së ardhmes janë ato që duhet të dominojnë. Për mua e ardhme e këtij vendi është agroturizmi. Banorët e zonës kanë gjetur edhe mbështetjen e shoqërisë civile dhe ambientalistëve që kundërshtojnë ndërhyrjet në mjedis, duke kërkuar paprekshmërinë e kësaj zone të pacënuar nga dora e njeriut. Teknikisht është do të çpojnë 12 metra, do të injektojnë lëndë eksplozive të këtore të tjera, dhe rezonanca e kësajt një makineri tjetër që e mere proponon dhe nëzirë që këtu ka apo s'ka fushën e tjetëra. Dëgjuam nga eksperti që në qovë se marim rreth 270 km katëror që është gjithë krajin e Zagoris, do të kjerë rreth 300 shpime, me sëdarisht të taj, me profile dhe me distanca çdo 5 metra. Kjo është gjithë që diçka shumë e madhe. Është diçka shumë e rëndë. Studimi që këshim bërë i mjedisit, i shumë i përcipt, nuk merrte shumë gjëra parasysh. Nuk shprehej qartë ose ishte kamufluar se si do të rregullohet nëse do të bëhet këto shpime që thash pak parë, që është potencë gjallë, janë 300 pika të shpuara me 12 metra, të gjitha si do të rikuperohen, mbi çfarë mënyre? Vetë konfigurimi, morfologjia, topografia e Zagorijës tashmë ka marrë një trajtën e saj të një turizmi agro bujqësor, pyjet, mallështia, jo shikohet sa bukurie e madhe që është në kohë dimri, kjo është një mrekullie pa parë, domethënë, nuk e di se si mund të jetë tjetërsohet, domethënë.
pse nuk duhet të ndërhyjet në Zagori dhe në këtë park tashmë të shpallur me vendim të qeverisë shqiptare, është se nuk mund të jetoj të paktën nga përvoja deri tanishme në paqe natyra me industrializimin, ca më tepër me industrinë e naftës. Do të ketë një impakt shumë negativ ndërhyrja në qoftë me studime të kësaj natyre që shelli ndërmer për studimet sizmike të hidrokarbureve në këtë zonë. Pikërisht via e shpimeve kalon mespërmes zonës qendrore të parkut. Ndjeshmëria qoftë e shpendëve, qoftë dhe kafshëve është shumë herë më e lartë nga sa mendojmë neve. Pra habitatet të faunës do të shpërngulen dhe nuk do të jetojnë më në atë zonë që ato e kanë arealin e tyre të shekujve. Një nga arsyet kryesore që pse u përzgjodh Zagoria dhe u bë park natyror ishte për pasuritë e mëdha të florës dhe të faunës. Fauna e Zagories është e pasur se është e lidhur me faunën parku të Pindit dhe të zonës së Greqisë. Në qoftë se ai pelk do të dalë naftëmbajtës, shkatërrohet gjithë rajoni. Nuk mund të acënojmë dot sot natyrën e Zagorijës me studimet të kësaj natyre. Zagorijën duhet ta lëmë të virgjër ashtu si që është. E fshehur mes maleve në këtë klim të ashpër ku bora shkrin vonë, me florë dhe faunë të shumëllojshme e të pakrahasueshme me asnjë zonë tjetër, e pasur me ujë dhe monumente historike. Zagoria është pak ose as pak e njohur për shqiptarët, që turizmin e kërkojnë jashtë kufive të vendit. Por është shumë e njohur për të huajt, që janë shijues të rregullt të bukurive të saj të jashtëzakonshme. E vetmja pikpyetje në këtë rast është se sa mund të bashkëjetojë turizmi me projektet industriale. Turistëve ju ofrojmë ushqimin bio tradicional të zonës, nga kamping veror, po e kthejmë dhe dimror, për shkak të kërkesave që kemi patur. Kemi pas një fluks turistësh nga disa shtete, Amerika, Kanadaja, Zvicra. Turistët shikojnë, domethënë, natyrën e virgjër dhe po të shikojnë një bidon stepen, jo më të shikojnë në sondat apo të dëgjojnë zhurmën e shpërthimeve me tritol. Turizmi në fakt do të jetë ardhmja e kësaj zone. Ne përshkojmë Zagorien që prej marsit deri në fund të nëntorit, edhe itinerari ynë është i përditshëm atje, që do të thotë një individ i cili vjen për të vizituar zonën shpenzon një javë në Zagorie. Kjo është një ardhur për shumë familje të zonës, për shumë biznese të vogla. Në total në Zagorie, ndoshta përgjatë kësaj vere mund të kenë kaluar, mund të kenë shpenzuar një ditë të paktën 5000 vizitor. 5000 vizitor për një zonë që ishte plotësisht e haruar, jashtë çdo lloj harte, ndoshta nuk janë shumë, por interesi për zonën është duke u rritur me shpejtësi. Statusi i mbrojtjes na dha ne shpresë që Zagoria do të ketë shanse për të zhvilluar në të ardhmen. Tashmë ky event i ri që po jep në mënyrë absurde shellit një kompanie naftë kërkuese të drejtën që të bëjë studime shkencore në një zonë strikte të mbrojtur, është orientuese për operatorët turistik, për të ardhmen e turizmit, për të gjithë ata që synojnë ta shkeljen Zagorien. Vitin e kaluar ne humbëm urën e Hoshtevës, pa pasur tronditje dhe kërkime për naftë. Imagjinoni çfarë mund të ndodhë nëse kemi tronditje qoftë edhe minimale për monumentet e tjera që janë në gjendje mjaft të brisht në të gjithë luginën e Zagorie pogonit. Të gjithë operatorët turistik i kemi premtuar vizitorve që në këtë zonë do të shohin një territor të paprekur, të mbrojtur, të pastër, të egër dhe që ju prezanton atyre një habitat unik natyror, faune dhe monumentesh. Edhe një habitat të pastër të trashëgimis kulturore. Çfarë mund t'ju premtojmë tani? Protestat dhe kundështit e banorve të zonës së Zagoris për zbatimin e një projekti që u hapte rrugë kërkimeve për naftë në këtë zonë, të shpallur tashmë si park natyror kombëtar,
solon tërheqjen e kompanisë dhe të qeverisë para ditën e 24 janarit, kur në një postim në Twitter, kryeministri Rama tha se nuk bën baki që të lejojmë shpime naftëkërkuese në zagorin që e kemi shpallur park kombëtar. Por kjo nuk largoi hijen e dyshimit dhe as frikës për të nesërmen. Zagoria është ende një ndër ato të paktat zona ku natyra dhe historia shpalosen me të gjitha bukuritë e saj. Projektet e fundit ku përfshihet një ndër shoqëritë më të rëndësishme energjetike naftëzierse në botë, preki në mënyrë të drejtë për drejtë edhe parkun kombëtar të Zagorisë, duke vënë në pikpyetje vazhdimsinë e tij. Park natyror kombëtar apo zonë naftëzierse? Si e duam Zagorin? Për News 24 nga Zagoria, Brikena Metaj.